Shqipëria nuk po humb kohë për të miratuar aderimin në Bordin e Paqes për Gazën pas ftesës së presidentit amerikan Trump, së cilës shefi i ekzekutivit Edi Rama ju përgjigj pozitivisht duke shfaqur njëkohësisht edhe qëndrimin e palëkundur të Shqipërisë krah Shteteve të Bashkuara në çdo tentativë për të vendosur paqen. Kabineti qeveritar miratoi aderimin e Shqipërisë në Bordin e Paqes për Gazën dhe pritet që këtë të njëjtë kuvendit të mblidhet për ratifikimin. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Taulant Balla, ka udhëzuar ligjvënësit e majit që të jenë të gjithë të pranishëm në seancën e votimit, teksa u ka shpjeguar se aderimi i Shqipërisë në Bordin e Paqes do të kalojë me procedurë të përshpejtuar. Nuk dihet ende se cili do të jetë qëndrimi i Partisë Demokratike gjatë votimit, nëse do e mbështes apo jo uljen e Shqipërisë si antar themelues në tryezën e Bordit të Paqes, të kryesuar nga presidenti amerikan Donald Trump. Vetë nisma e Shtëpisë së Bardhë për krijimin e këtij bordi ka shkaktuar jo pak polemika ndërkombëtarisht, ndërkohë që diskursi të brendshëm politik gjatë ditëve të fundit, kryeministri Rama ju përgjigj duke hedhur poshtë kategorikisht mundësinë që Shqipëria t'i duhet të paguajë një faturë prej $1 miliard për të qenë pjesë e bordit.